ju si e gjykoni, se tashmë jeni rikthyer në politikë zonja Shqipe, si e gjykoni këtë faktin që shqiptarët e Serbisë janë lënë disi në hije? Po, mendoj se duhet një vëmendje shtuar për luginën e Prishtinës, edhe nga qeveria Kosovës, edhe nga qeveria Shqipërisë. Tani, ndonë se qytetarët, shqiptarët e luginës e Prishtinës i kanë dy shtete, në fakt, ndoshta dhe kjo i ka bërë ata që të mos dinë se ku të drejtohen së pari. Tirana, shteti am, dhe më thonë shtet më i madh shqiptar, në anën tjetër ka një lidhje tradicionale me Kosovën për shkak se të dyja palet, po i quaj pal tani, Luginën edhe Kosovën, kemi qenë dikur pjesë e një shteti, kështu që kanë edhe lidhje familjare, lidhje të tjera më shumë për me Kosovën. Mendoj se në rend parë ajo që ka duhet ndodhë në Luginën e Prishtinës është një unifikim më i mirë i vetë shqiptarëve atje. Një përpjekje e suksesshme para disa viteve e ministrit të atëhershëm Caka bëri kur të gjitha partit u bën bashkë dhe garuan brenda një liste, i dha rezultatet e veta, sepse Prishtina, Lugina kishte mos gaboj 3 përfaqësues në parlamentin serb, kurse tani këto përçarje që për fat keq neve si komb na shoqërojnë, na kanë shoqëruar gjithë historinë tonë, ashtu është. I dhan edhe efektet e veta negative, por gjithsesi Lugina duhet të jetë më shumë e pranishme në diskutimet edhe në politikën e jashtme të dyja shteteve. Edhe Kosova ka ndonjë një fond për Luginën, edhe Shqipëria me sa diun po ashtu, por kjo paralelja tërhequr mes të drejtave në Luginë dhe të drejtave të serbëve në Kosovë, ndonë se cili kryeministër, se cila qeveri ka tentuar ta bëjë atë, nuk ka gjetë mbështetjen e aktorit ndërkombëtar, thoni. Ndërkombëtar, sepse nuk i shohin të krahasueshme këto dy entitete. Sa do që ne do donim, edhe unë mendoj që në këtë pik, nuk ka ndonje, si me thonë, ndryshim ose brenda faktorit shqiptar në Kosovë, të gjitha partit duan që të drejtat e shqiptarve në Serbi të avancohen. Problem tet i madh është kjo fshirja e adresave atje, por është vështirë që sepse kanë tentuar edhe më herët, besoj se edhe Kurti ka tentuar, nuk e dia ka bërë në mënyrën më të mirë të mundshme, por ata kanë tentuar ta sjellin Luginën e Prishtinës në tavolinë në dialog me Serbinë, por kjo nuk është akseptuar edhe nga ndërmjetësit ndërkombëtar, kështu që mendoj se shqiptarët e Prishtinës duhet të vazhdojnë që të drejtat e tyre t'i kërkojnë edhe brenda shtetit serb, por natyrisht edhe përmes mekanizma ndërkombëtar, ku ta zëmë në Këshillin e Evropës, Serbia është antare dhe qytetarët e Luginës dhe duheshen ndoshta që të dërgonin më shumë padi, sidomos për këtë punën e adresave në gjykatën për të drejtat, gjykatën evropiane për drejtat, në gjykatën e Strasburgut. Sugjerimi drejt.